Aksi rrugor Shupenc Peshkopi është degraduar pothuajse totalisht. I gjithë ky segment pjesë rrugës nacionale Peshkopi-Tiranë është bërë problematik për të gjithë drejtuesit e mjeteve. Grupa të mëdha janë të pranishme në të gjithë gjatësinë e kësaj rruge, duke e bërë jo vetëm një problem për lëvizjen normale të automjeteve, por edhe burim aksidentesh. Drejtuesit e mjeteve shprehen se për këtë aks rrugor nuk po kujtohet askush dhe se shumë rrallë këto gropa mbushen me zhavor, donse është jo normale që të hidhet ky material në një rrugë të asfaltuar. Në këto kushte, drejtuesit e mjeteve i kërkojnë instancave përgjegjëse që të ndërhyjnë sa më parë, ku më e pakta të mbushin gropat me asfalt, pasi mjetet e tyre po shkatrojnë çdo ditë, donse paguajnë çdo taks. Sipas drejtuesit të mjeteve, ky aks është në këtë gjendje prej të paktën 2 vitesh. Rruga nacionale, lidh Tiranën, lidh Dibrën, Kukësin, çka rruga është? S'ka rrugë tjetër. Fasja e zezë, tu vetëm o bë si Afganistani, se ne kemi bërë tërë Europën, nuk ka kështu më vëlla. Shumë keqë në rruga, çdo lëzoj është po shkon grëp. Nuk kemi qa me bo, se vinë e mushin vetëm me dhere. O bura, urdhno. E shef një grëva që jam bo, si dhe jetë, ma katastrofë më ka. Po rrugë nashënali ma asa ne jam mbyllë kretë, kele dhe rrugëllën, a ne jam mbyllë edhe këne ma keqë. Që i bëm, pakujmë taksa gjitha, shte, në nëjës makinën për ditë, mekanik do në lekë, ato vevim për punë votash. Bo shumë grëva, si bëm për rrugë. Së ka nesë, ka gjatë, së ka nesë. A jenë 2 vjetë që ka qënë. Zdë mos të anje, si jo bo këtë grepa grepa, ka që kësh grepa grepa. Katastrofë. Cop, cop, në prishin makinat. Ky aks rrugor me gjithëse mund të mbetit i aneksuar pas përfundimit të rrugës së Arbit, gjithësi në të do të vazhdojnë të kalojnë mira banor të njësive administrative Shupenc të bashkisë Bulqisë.